shkruan Andi Bushati. Kush e ka ndjekur prezantimin e Edi Ramës në skenën ndërkombëtare nuk e ka të vështirë të kuptojë se atë e llahtaris monotonia. Ai ka frikë nga qenit i zakonshëm apo nga kopjimi i modeleve të paracaktuara. Kështu në formë ai sfidon të gjithë duke u paraqitur në samitet ndërkombëtare me Adidas. Ai do të bjerë në sy me çdo çmim duke thyer rregullat e protokollit ashtu si në përqafimin e fundit gati erotik me Giorgia Meloni. Edhe në artikulim kjo sjellje nuk ndryshon, ai shmanget peshës së një vendi mikroskopik, duke provokuar në mes të Brukselit se Shqipërisi erdhi në ndihmë presidenti Erdogan dhe OBE-a, atëherë kur i duheshin vaksinat. Ai nuk mburon të jetë tetë kritik ndaj makinerisë përtace dhe burokratike të Brukselit, kur bëhet fjalë për procesin e Berlinit apo integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pra Edi Rama sillet si një politikan atipik që përdor çdo metodë për t'u pikasur në foton e familjes së të mdhënjve. Me një përjashtim të vetëm, kur bie fjala për konfliktin Kosovë-Serbi, kryeministri ynë bëhet po aq kuadrovrik shablon sa homologu i tij Kovacevski që e mbante në krah gjatë samitit të Bratislavës, së paku që nga koha e presionit për heqjen e taksës 100% të Haradinajt e deri në konfliktin e fundit për futjen në zyrat kryetarëve të komunave me shumicë serbe, ai kopjon me pikë presje të njëjtë ngjyllë dhe të njëjtat qëndrime që vijnë gatshme nga Washingtoni dhe Brukseli. Në cicërimat në Twitter, në fjalimet jashtë vendit dhe në intervistat për mediat e huaja, ai ngjan një diplomati të rangut të ulët që e kanë privuar nga e drejta për të pasur fantazi, që e kanë zhveshur nga mundësia për të përdorur nuanca dhe ngjyra. Është njësoj sikur dikush ta kufizonte në pamje dhe ta ndalonte të vishte patikat me tre viza apo kravatat që i dizenjon vetë. Me Ramush Haradina i na ju tregua aq i ashpër sa edhe ky fundit u detyrua të deklaroj se më shumë presion i bënte Rama se sa Merkel dhe Macron. Edhe me qasjen e Prishtinës në dialog ai është sjellë jo si kryeministër i Shqipërisë, por si zëvendës i Perëndimit, duke paralajmëruar se ndërkombëtarve po ju sosë durimi me Kosovën. Kjo vit sjellje është bërë një trajtshme që kur nisi konflikti për reciprocitetin e targave në shtator 2021. Sa herë kishte tension, kryeministri i Shqipërisë ose heshte ose priste më shumë se 24 orë për të përgjigjur. Sa t'i vinte ndonjë rekomandim nga jashtë, madje edhe kur e bënte këtë nuk thoshte asgjë më tepër se sa ajo që publiku kishte dëgjuar nga Borrell, Lajçak apo Escobar. Pikërisht e njëjta gjë po përsëritet edhe në krizën e fundit. Edi Rama e kritikon Albin Kurtin se nuk u raakordua me ndërkombëtarët, tefton të dëgjojë këshillat e tyre dhe ndahet prej tij në këndvështrimin se ka një tendencë në SBA dhe Bruxelles për të përkëdhelur më tepër Serbinë në raport me Kosovën. A mund të bënte më shumë, mund të pyes dikush? Natyrisht që po, mjafton të shikosh qëndrimin që mbajti në samitin e Bratislavës. Kryeministri i një vendi të BE-s, Andrej Plenković, ndon se nuk ka asnjë interes nga shqiptarët, po vjen prej një vendi që e di se ç'është hegemonizmi serb. Ai deklaroi se e kupton qëndrimin e Kosovës. Ai tha se rruga e dur është kërkesë falje për krimet e Miloševićit. Njohja e ndërsjellë dhe vetëm pastaj normalizim. Vetëm ky qëndrim tregon se sa larg është Tirana zyrtare ndaj mbrojtjes së interesit të Kosovës. Edhe në ëndrat më të bukura asnjëri nga ne nuk e ka imagjinuar të dëgjojë një qasje të tillë nga kryeministri shqiptar. Kur vjen puna për Kosovën, Rama bëhet steril dhe monoton. Ai heq dorë nga gjua spektakolare për të përdorur atë të një referi ndërkombëtar. Arsyeja sepse ndodh kjo është analizuar nga këndvështrime të ndryshme edhe në artikuj të shumtë. Ajo mund të ketë lidhje ashtu sikur se mendoj edhe unë personalisht me raportin okul që ai ka ndërtuar me presidentin Vučić. Të tjerë këngulin se mund të jetë rjedhoi e përqafimit të idesë se Ballkani mund të paqëtohet vetëm duke shmangur tensionet dhe gjuhën e urrejtjes. Ka edhe ide që theksoi një bindje të brendshme se Prishtina s'mund të arrijë asgjë pa bërë si i thon ndërkombëtarët, por në fund të fundit për peshën e deklaratave të Edi Ramës, secila nga këto hipoteza kanë pak rëndësi. Fakti është se kur flet për Kosovën ai nuk thot asgjë, ai humbet ndërmjet frazave standarde të cilave u shtretur jehona apo kurioziteti, sepse të gjithë i kanë dëgjuar më parë të shprehura nga arbitrat ndërkombëtar. Prandaj kur i duhet flas për këto nuk ka lirë shmërinë e përqafimit me Melonin, por duket se i veshur si me kostum territali. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.